Pas 15 muajsh ndalim për shkak të pandemis, nga 14 qershori të dënuarit në burgjet e vendit, do të mundet të kenë takime me familjarët e tyre. Lehtësimi i masave anti-Covid brenda qelive u njoftua nga Ministria e Drejtësisë Tilda Gjonaj në një takim me drejtuesit e burgjeve. Në rifillimin e lejimit të takimeve të dënuarve me familjarët, me një takim në muaj duke respektuar distancën e sigurisë, kontrollin shëndetësor, ku familjari është i detyruar të paraqesë vërtetimin e vaksinimit ose dokumentin e testit se nuk është infektuar me Covid, apo testet të tjera serologjike që tregojnë se e kanë kaluar situatën e Covidit. Për të burgosurit e mitur do të lejohen 4 takime në muaj, ndërsa do të vijoj komunikimi online përmes aplikacionit Skype mes të burgosurve dhe familjarve. Për të dënuarit me burg do të rikthehen edhe lejet e veçanta, por vetëm për një motiv. Do të jenë vetëm për raste mortore, gjithmonë sipas parashikimeve ligjore dhe vlerësimit të rrezikshmërisë nga drejtoritë e policisë vendore. Sipas Gjonajt, deri më tani në burgje kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 204 të dënuar, ndërsa kanë humbur jetën 2 prej tyre, si edhe 7 punonjës të policisë dhe stafi civil.